Ukraina po lëviz me shpejtësi drejt hyrjes në bllokun Evropian. Gjatë vizitës së tretë në Kiev që nga fillimi I luftës, presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ra dakord me presidentin Zelensky që të punojnë sa më shumë për t'i hapur Ukrainës dyert e tregut të përbashkët Evropian. The accession process is well on track. Procesi I anëtarësimit është në rrugën e duhur, është befasuese shpejtësia dhe vendosmëria me të cilat ju po ecni përpara. Paralelisht ne kemi rënë dakord se duhet punojmë sa më shumë për të siguruar që Ukraina të ketë më shumë biznese dhe më shumë të ardhurat të cilat bëjnë të mundur që aksesi në tregun e përbashkët të bëhet realitet. Nga ana e tij Zelensky falenderoi Europën për mbështetjen dhe në këmbim ofroi energji me çmim të lirë përpara dimrit që po afron. Do të kemi shumë sfide gjatë dimrit dhe do na duhet të punojmë së bashku. BE mund të marrë energji elektrike të lirë nga Ukraina dhe kjo do të ndihmojë popujt e BE-s. Nga ana tjetër, Ukraina mund të sigurojë të ardhurat për buxhetin e saj, që do të përdoren për të shtyrë pakat dhe pensionet. Von der Leyen dhe Zelensky duket se u morën vesh shumë mirë. Presidentja e Komisionit e falenderoi atë për sakrificën që vendi I tij po bën për liri dhe I premtoi miqësi të përjetshme mes Ukrainës dhe Bashkimit Evropian.